Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić sot ka biseduar përmes telefonit me përfaqësuesin e lartë të Bashkimit Evropian për punët e jashtme dhe politikë të sigurisë, Josep Borrell, për rifillimin e dialogut midis Beogradit dhe Prishtinës, konfirmoi shërbimi për shtypi presidentit të Republikës. Borrell paralajmëroi vizitën e tij të shpejtë në Beograd si dhe Prishtinë në mënyrë që të sheh personalisht mundësinë e rifillimit të dialogut midis Beogradit dhe Prishtinës pas formimit të qeverisë në Prishtinë. Presidenti i Serbisë edhe një herë uroi Borrellin për zgjedhjen e tij në pozicionin të përgjegjshëm dhe i uroi sukses. Vučić tha se Serbia në përputhje me politikën e saj rajonale të paqes dhe stabilitetit është e gatshme të vazhdoj dialogun nëse Prishtina heq masën e njanshme të pajustifikuar dhe të papërgjegjshme të vendosjes e taksave për mallrat nga Serbia qendrore. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi bëri homazhe para viktimave në varrezat e Reçakut me rastin e 21 vjetorit të krimit në këtë fshat. Thaçi u tha medjave se tendenca për të fshehur një krim të tillë është sjellja mentalitetit të Miloševićit. Thaçi kërkoi edhe një herë që shteti serb të mbanë përgjegjësinë për ato që ai tha se ishin gjenocidi kryer në Kosovë. Tendenca për të fshehur është një sjellje që vjen nga heshtja e bashkisë ndërkombëtare. Askush në botë nuk mund të mohoj krimin e kryer nga Serbia, tha Thaçi. Ish ambasadori i OSB-s William Walker, pas raportit të cilit për krimin në Reçak në vitin 1999, pasoi sulmi i paktit të NATO-s ndaj Republikës Federale të Jugosllavis, ka qenë sot në këtë fshat të Kosovës, ku pushenojnë për vjetorin e 21. Walker tha që njerëzit duhet i kujtojnë ngjarjet e luftës dhe se ajo që ndodhi në Reçak është dëshmia asaj që ndodhi në të gjithë Kosovën. Ndihem njësoj çdo vit, me vjen mirë që çdo vit gjithë një më shumë një vinë këtu për të parë se çfarë ndodhi. Unë e njoh Reçakun, por qindra masakrat e tjera ka ndodhur në Kosovë dhe shpresoj se njerëzit do t'i kujtojnë ato, tha Walker. Ai deklaroi se ka kujtime të këqija çdo herë kur vjen në Reçak. Masakrat që ndodhen kanë quar në liri dhe një Kosovë të pavarur, janë shumë i knaqër me mënyrën se si njerëzit në mirë presin, tha Walker. Rasti Reçak edhe pas dy dekadave është aduti propagandusi Prishtinës Shërbeu si një mbulesë për agresionin e NATO-s kundër Republikës Federale të Jugosllavisë para 21 viteve dhe tani shërben si një formë presioni për të dobësuar pozicionin negocios të Beogradit në një situatë ku pasur tërheqin të konsiderueshme të njohjeve të Kosovës, shkruan në analizën e vetë agjensia Tanjug. Në Prishtinë këto ditë në përvjetorin e Reçakut, William Walker, sponsori dhe protagonisti kryesor i tregimit sipas urdhit të cilit 45 trupat e gjetura të pjestarve të armatosur të UÇK-s në këtë vend dhe se janë civil dhe janë akuzuar forcat e sigurisë të atëhershme të Republikës Federale të Jugosllavisë. Raporti i Walkerit, i cili në atë kohë ishte shef i misionit të OSB-s në Kosovë, se forcat serbe kryen një masakrë mbi civilet e pafajshëm në Reçak, ishte vendimtar për vendimin e NATO-s për të bombarduar Republikën Federale të Jugosllavisë vetëm 2 muaj më vonë. I dërguar i special i Shtetet Bashkuara të Amerikës Richard Grenell ka anuluar vizitën e tij në Prishtinë ku pritet këtë ditë, kurse kryetari i Këshillit të Kuvendit për Kosovë dhe Metohi Milovan Drecun këtë sheh si një mesazh të qartë që Washingtoni dëshiron që institucionet të formohen dhe të dilet nga kriza politike. Nga deklaratet e zyrtarëve amerikanë është e qartë se ata janë shumë të shqetësuar që institucionet në Kosovë nuk funksionojnë dhe se është plotësisht e qartë se nuk kanë negociata deri sa të formohet koalicioni dhe të higjen takset, ka thënë për Tanjugun Drecun. Shtetet e Bashkuara thotë ata janë të vetmit që në Kosovë mund të lëvizin gjërat nga pika e vdekur, por ai beson se për të zgjidhur krizën politike, Albin Kurti nuk ju përgjigjet sepse përndryshe nga Hashim Thaçi, ai është i pa disiplinuar. Kurti nuk është figura politike që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dëshirojnë ta shohin në pozicione drejtuese, sepse tregon qëllimet për të destabilizuar situatën, tha Drecun.
Nën kryetari i vetëvendosjes, Besnik Bislimi njoftoi ofertën më të fundit të për lidhjen demokratike të Kosovës për të formuar një qeveri e cila ndër të tjera përfshin rritjen e numrit e ministrive nga 12 në 14 departamente. Bislimi tha se oferta ju dërgua të hënën brëma presidentit të LDK-s Isa Mustafës, duke deklaruar se ai beson se është bërë një kompromis shumë i madh, pasi gatishmëria për të rritur ministrin do të ekspozojë vetëvendosjen në paknaqësinë publike, pasi ata kanë hequr dorë nga premtimet parazgjedhore e jo më shumë se 12 ministri. Bislimi publikoi gjithashtu edhe letrën e Albin Kurti dërguar Isa Mustafës, raporton Kosova Online. Duke komentuar vrasjen e fundit të inspektorit të pyjeve në Kosovë Nazmi Rustemit, për të cilin gruaja e tij pretendon se ishte dëshmitar i mbrojtur, avokati Nebojsha Vllajsh thot se Kosova është një mjedis i vogël që pothuajse të gjithë e njohin të gjithë dhe se është vështirë të ruhet anonimiteti i një dëshmitari. Nëse gjykata veçanërisht e Ulleksi ose gjykata speciale Hagës kanë marrë një funksion të tillë, atëherë ata duhet të garantojnë sigurinë, njerëzve duhet të jenë të sigurt nëse duan të paraqiten në gjykatë, tha Vllajsh për Kosova Online. Vllajsh thoi se nëse vrasja një dëshmitari të mbrojtur është e vërtetë, do të jetë një njollë e madhe për një gjykatë që madje nuk ka filluar ende të funksionojë. Me aktvendimin e gjykatës themelore në Mitrovicë, dy shtetasët rusë që u përpoqën të kalojnë vijën administrative ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dje u gjobitën me 250 euro se cili dhe do të largohen nga Kosova. Ata gjithashtu janë të detyruar të paguajnë kostët e gjykatës, tha për Kosova Online Nikola Kabashiç, kryetari i gjykatës themelore në Mitrovicë. Sipas tij, ky nuk është një rast i vetmuar i kalimit në komunat Leposavić dhe Zubin Potok dhe autorët dënohen me një dënim të detyrueshëm me procedurë urgjente dhe nëse nuk kanë të paguajnë dënimin, zëvendësohet me bërgujim. Moti sot në mëngjes do të jetë me acar dhe mjegull ose vranësira të ulta në rajonet e ulta me diell gjatë pasdites. Temperatura më lartë e ditës do të jetë nga 4 deri në 8, kurse në vendet me mjegull do të jetë deri në -2 gradë Celsius.